Ju përshëndet të gjithë ju, të shërën disponim atë në samët mirë, përshëndet të tri në serin, mirëse ardhen nga Kosova, përshim këndë shëmë Zvicër, përshëndet të tiri të vanin në shëstinë e tyre, zëtë një gjonin, shëstinë nga Tërnovci, Gjilani, gjithë ju një disponim të brëmë një dhe ardhen në samët këndë shëmë falde. Ha, dhe në sajtë. Ti gjithë një, yeah.